era do dono, era da lavagem. Dona Zéia. E o cachorro, opa, foi. Noi budals, ja shënë zote pasudin të komën të kryt, pa nuk din me gëzu. Se i kanë shpijat për mjë vore. I kanë qitë mjë vore, nuk jo shkanë marë. Nuk e gëzojnë, jo. Ja, me. Ketë fmit qatala, ketë fmit smut. Njone i mësër me kompjuter, tjetëri, që mu. Ma ka folë zote, gjollin, digit rënë. Me tanat mirët. Pak zonin Hlavlo dhe Baco! Halo! Halo! Majnë e name Peter! He? Peter! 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 Hlavlo dhe ja! Tu? Mi. Ha? Tajnë e name? Tajnë e shka? Name! Nona mirë, nona... E ka deke shkreta po... A ti huje, ha? Peter! A, Peter, hajni! Hajni mirë! Peter. Nona jeme Hanife, rame ti posë shpirti, am vete për nonën teme. Hanife, po i kohë 60 vjetë se ka dektash. Nuk e une, nuk e moj men. Po, që shenë e seni. Ajni krejt. Dajnë name. Ha, nona, po. Vjajstu, po, dajnë name. Po, të kalzova Hanife, nona Hanife. Hanife. Tu Hanife. Nein, a, Gjermania. Tu Hanife. Peter. Apo, Peter, une, izet. Izet. Cfajne, që shme thonë gjermanisht, 20 franke, që shme thonë gjermanisht, 20. Franke, ja, franke. Po, no. Money. A, tu me tjeta, a vlata jo. Gjev do është kujshi i juni, në komunje punën. Punën në komunje i ka punë të tenë. Ani, shka qiti punën të njënë aty. Ich bin Izet. Izet? Izet, ja, natürlich. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20. 20? 20, 20. Deine Name 20? Ja, meine Name 20. 20. Okay. 20. Was hast du gesagt? Ich suche... Pro 7, Kabel 1, RTL 2, 030, 450, ruf mich an. Ta di gjermanishtën t'kolli, kapirt, doj që kapirt. Ja, ja, ich verstehe. Ane, shka i kini punë? 20. Ich suche. Jo, suche? Eine Person. In diese Dorf. A, këtu në ena, këtu katon i marjena. Këtu e kjo katon i ka 130 shpi janë këtu. Po ka ndoll jashtë shumica, s'po pënën më kosh, baco. Jashtë pënën më kosh. Po interesant është më orë për ju t'jashtit. Më orë me vizitu këtu. A, pa së hartën këto të. A, më hartë të një, këtë shpilë në gadime, sa? Ma lërgë është, gadimi është ma poshtë, pak pa hinë, lipjen, gadime këheshtë, në të mojë që të eki, më shku gadime, guri këtë, s'ki shka shumë. Nein, nein, lipjen, nein. A, kësh po të vynë ty? Martin. Martin? Martin. E, pu, ka këto Martina, këto, lovi bibës është një akina ku i shi, është pa ta e në burat poshtë, rasi. Ja se, a, ti ki shok, ha, e nja, që e Martini, na? Martin, ja, i suhe Martin. Ju suhe Martin? Aha, hani, po, kokto, shumë kokto. A ti e nja, që, ha? Martin ist meine papa. A? Meine papa, Martin. Dajne papa, Martin? Ja. A gjoli Martinit, je? Ja, meine papa, chuk, Martin. Chuk, oh. E pasë gollë, mam, starë kështë. E që po të janë në ti, Peter, eh? Peter. Da, hani, hajtë, pro, kalofsh mirë. Okej. Okay. A din me shku, atë një majë unë pak. Atë një majë pak. Voice Martin. Pak, voice Martin. Qërë? Këtu, a, ja, me, ja navigacionit rëngë tu. 200 metrës. 200 metrë? Lengs, rrët, ja, gabemi, hadë me mune qaj dhejt e shpija. Ja, naturlish, komit mirë, se une qaj. Une qaj të këtiri të shpija bibës, tani të shpija bibës, ja, ja, knina, ki, po, dyrët e aborët i kosha, ti, po, s'kan dyrë ata. Ja, janë dollun fore, familjaresht janë dollun fore. Se grotë i kanë morë të këshia, bobën e kanë postë mirë, bobën. Martin, majnë e baba. Nej. Boba e bo fatër unë përmbi fatër, që është për ta spjegut. Boba e të në okon pika djolit, okon burim një. Po këta grotë i kanë qitë forë. Grotë kanë mortë parodin, ku ta qitë i shmrena. Gjallë, atë e sikon kur në Kosovë? Kosovë? Ha?
Kosovo. Tai, apu, ak tu kilė, esas pat ne tu. Švaic. Ant Zvizer kilėti. Mane mama Švaic. A, ane, ati pasitė kokiai vūglį, ati pasilėti. Papa, po, Kosovo. Po, Martin. Po, pane, išduos mes ir telefoną naisan. Ce, po, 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 ja čia jau namus kydėt. Čia demyžiai tyna, ta ne, ta, ta, si, sko problem. Ane, ane. Eu, Pietr, eu, ošt mir morkai hemus me haru gjuhen e vet njeri. Te pas e bobe non shqiptar. Mus me haru shqipen, go. Shqiptar, shqiptar. A, a albanish. Shqipullen se ta bojnë shikidhin ta. Dut me full shqip me arbajten. Mor këtu mi maru shpijat me asi. Nuk ko ven mat mirë këtu. Mu më mashtru me miliona. Nuk e në shaj këtu mën. Ich, Schweiz, viel arbajten in Schweiz. Viel arbajten in Schweiz. Shihe, he, halal ta boft zote. Që shtu, shtu kina me hi, shtu. Që biba, shatje, ku ka shatje. Hade, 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 mos kider, hade. Shura, shura jëtë. Hade. E di gjumë në të nënë. Aha. Ja, mas me shkipon. Ty bën e prekësht. Me qitë me traktura, këllajo? Ja, i shumë majnë e fatër. Naj, naj, nuk është kjo. Kjo, dajnë, dajnë ankel, e, ozja, shush. Ankel, ankel? Ja, ja. Bruder von meinem Vater. Ja, natürlich. Das ist mein Bruder von meinem Vater. Wow. Abjo, da, bibo. Ju, bu ti beqe. Sporri e sa shak. A mund qaj se sa mund dule, tu mund qita bost. Hallo. Si. Ai e bure fort. Që shi e zet? Ai e shnesh? Ai e rahat? Mira bosh. Kanë thonë, thanë, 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 zdi, kanë thonë, thanë. Ku të pas të hungër, ha. Ku të pas të punu për në. Mas e pas këtë e furkin, një mam t'i krim një dyrana bre. Se ty edhe ta dënë fort. A do me vje dhe grunë si një ata? Kësë me të menën pja bëj. Ta shta shkipi plihin. Ta livrej, ta bëj u gore. Pe mjëllë, kësë me të se. Që dy vjetë rrenim të mirë kalamëq. Po, ja tash mos se ban. A se vjetë ki posë baravsh, a? A po, tu rrit një rejse. A i një që shi një? Na, mi në shme. A një rrasi ju mush frim pak. Spe doj zato! Krat lumë shme. Jumë plok tash. Për pora, për t'kallë dhe drejt gjysë për kurice vetë. E shpratë sa tash t'i moja. Ja, mërë se si jeti. E më kallë shohu gjukti. Ja, mërë se si jeti. Sho për një, sho vinjë. A? Po shë zotu, sa në kështë të dosh me dollë. Diri të ora që t'je. A dhez, bosni. E, kështë. Tanke. Qëtë një majonë. Bitë të shenë, bitë të shenë. Ja, më s'kidem. Sho për fojtë gjemonisht, bë? A? Pse për fojtë gjemonisht? A, kapirë gjerma, dojq. A? Kapirë, dojq. Kush kapirë? Kush kapirë? Ja, pirë. Ha? Ja, ja, kapirë, kapirë. E, qështë bë thone, kuptaj. Atë s'ka... Parazumësht ti gjermanishta? A? Po mërë qësh nuk rëzumim qësh, ajtë full. Gjermanishtë. Ja, i zetë vjeshtë, ja, Allah t'kju. I ka i do kjo gjoli? Ka i ti basti? E i mirë, e i një shnësh, e i një rahata, e i një tona. Apo lullo, sa që po pakarcena. Meine Name ist Peter. A? Meine Name ist Peter, ich bin gekommen nach Kosovo, um meinen Vater zu suchen, meinen Papa zu suchen. I unë hacerit ku ka kjo. A? I unë hacerit ku. A si... I huj ku ka kjo organizat humanitore. A i një tombo ka kjo. Vala, bas, po t'kall dhe drejt. Jena lozëm për ple, një. Jena lozëm për ushim, dë. Për i lozë që për anë se pidolin dhe fargu, shalija, qofës, shtjeti unë, s'pënaj, në jep 40 euro. Ndil me, po për desh s'pënje, ja. Edhe për kingja. A s'pënje? Mesh për dil me. S'pënje, ha? Ja, sot si eftë pëshë. Që tu i kam dë, a mocirat i kanë shu gjemë, po në kësham i binë, i njemi si du shtë i shkru i ketë, edhe... Nuk është për një ma kjo, biba! Për shka unë? Martinin është e lypke. Ko? Martinin. Pse? Na i pari ka prua? Ja, ja. A pe nje Peter për thotë të kam emne. Ja. Meine Name ist Peter. Pa. Meine Mutter lebt in der Schweiz. Ma jona për tem i huje. Ich bin hier gekommen, um meinen Vater zu suchen. Ja, nuk tha ma hangë shmull për thotë nona jeme. Qërë? Ha, ku për ti për ti shka për thotë, për shujmë ti që zdi shqip me fërë. Meine Mutter lebt in der Schweiz. Meine Mutter lebt in der Schweiz. Ich bin nach Kosovo gekommen. Motra jo të punën në Shvajs? Ich bin nach... Vat, nuk o zanot për femë, naj. Për moshkuj. Shvajc, jo është për... Ja prish sytë, valoj. Shvajc.
Po, de, a thamë... Shvajc, më të e më punën me Shvajc. Shvajc. Nuk banë valoj, bas, nga mu. Shvajc. Thu në reza në otë, jam su se punën gjysë dite, o bas. E edhe shko në shkullim se në zonësat, e mas drejke, në shpia po në bukën, burit, i këshyrë thmin, cepat. Ka laj është, mi jam në rëzë minjetës. Pas pëngujnë, nuk pëngujnë, bas të atritë, ja, ja, ja. Nuk po ngull në plasë. Dibo! Ha! Gjoli Martinit, po thot jam. Ha? A pe nje, Gjoli Martinit, po thot jam. Ek beqe. Martin, Martin, ja. Ik suke Martin. Je, pa pasu në një patemi një. Ata një me rollë vinë. Po unë një, këto së këmë po kërë, s'fa Gjoli kë. Ik suke Martin, Martin is majnë papa. Martini nuk kom papa, ka orën përshim. Po ka shku dikone, këthet. Nuk ka shku papa largë, vjen. Na, na, këta papa pi thëshën bombs. Gjermanisht. Hogdeutsch. Ju zëtë di shkam ndonjë mështy. Ha. Ha. Si s'ke postu një herë, nuk ka postë si kurse. Se val, ha ti pale ku këshem rri. Ta shkëshe punu në call center në sen. Kë po thot jam Gjoli Martini, thash po marë unë të qoj të shpia. I kalzova këtë ku i kini shpia të këto krejt. U befasu për të mirë. A ti s'pen ja? Ju, bë kur s'pas. Fil arbajte, he? Aha. Po da bas, da me kraqët. A ujshme dikon? Shka për thot, më konë të di shka. Ja, unë të kalzaj, a ujshme dikon? Ujshme, vëllë edhe ti ma qita një përshim. Lire shtë të fërë. A shkoj më ujshme, ku të ujshme? Ku duhë, dikon një apëm. Hajtë më ujshme. Hajtë më gungë, të që. Ma bujtë. Hajtë, ba, hajtë. Hajtë, apë do uja së nëjë sërë që a, kofa. Hajtë. Martin, Martin. Po, po. E, hajtë, ba, hajde bërë, i zhetë mjetë pak si keqë, po... Ja, marrë shkodër... Unë gjë, bacë unë që... Se sunë... Qa ashtu... Ti bibo... Opa... A ki nevoj me të këtu jo nesën? Po, si jam lozën, dhe... Bacë! O, Pjetër! Që kjo është tajnë ankel? Majnë ankel? Ja! Bruder von Martin? Ja, natyrlësht përshafe, po, përshafe. Onkel, onkel. Kis më jetë? Kalxej i zetë kështu. Ha. Majnë onkel. Pu, pas, pu, pu. Thuj, kalxej, të nathuj dim në të morin shumë fëtët. Okli, bac, në strejnë tuk. Qik picikacion, për pora në rrë shumë akullure, ilpin shumë. Tashmo nuk kosu me ulluqni, i kanë bo shpijet. A, po, halo me azmer, po nuk këtë orë bërë si për pora mu. Po vje, po për shkrinjit, ha? Jesh ma shetë bërë. Ha, fëllë, fëllë ti se. Shka të vetë shumë? Winter is very cold. Winter is cold, eh? Ja, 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 naturlisht. Ja, normal, normal. E, tani, kë... E, ime prozime Habib Bajraktaru, a, from Gjulek... Qësh mi thonë, bërë? Po sërbesht nuk e koptan kena është ta sërbishtën. Dojti kina... Qësh ma si? Le më e pëshurën ta dojti, se dina s'ni pa shikujna, je, o, biba, o... Bib, atë kalzojo në... Ha, që të mnullës? Kë po thot jam Gjoli Martinit, ka morë në gjithë bobën tem. Majnë e fatër, Martin. 300 herë të spilgujnë. Majnë e papa. 300 herë të spilgujnë. E, kopër në? Po shë... Kur se ka përmenë Martini që e kohë një vlatë, po tashti shkas mund me bëhë vaki, njerë zina. Ja, adem? Nuk i dihet bibo se Martini u konë bukë kur shenë i pushtër, kur ka shku atje, banë vaki, në falë se po përzina në punë të familjes, po tash për mu u bo mirë se nuk u si përva edhe një kopilje, një kopilje, jo pruna ndërë. Më shha shumë i zetë që kjo është e vlatë i jemi, tashti ma... Për beti bu... Moje deca Martina? Po, që është të pëthët? Ich bin Martin, sein Sohn. Kur gjokës më hupka? Meine Mutter ist in Schweiz. Valla, qatë mutër të kisha thonë në selebe, bas me punu në Schweiz, se valloj. Aja, aja, është Martini ta? Nein, nein. Qike Gjolla? Vor 30 jahren si var mit Martin zusammen, so. Aja, cigoren më stapin. Ja valoj se dami ban. Biba! Ma, ma, si tri cigore tha i pin për njerë. Ma, ba, se tri jeni pa shazutin. Neve në ka met mu. A mu ju trit mu se pinit. A do me qitë në sakakone? Në rrugë që thoi. Ju përshkina në ujnë në borturin? Po, po thot mutër ka pithoj shenonës.
Po, valla mine Kespia, thej ka në atë qysh, i thot nonës ashtu. Nese, o bo, gunga ty në. Kë po thot nona këtina, është në Shvajcë, Shvajcët i thojnë në Zvistras me dhe me. A, Shvajcari. A, ha, Shvajcër. Për mirë, po, nona në pasa këto Zvicrane, po thot. Zvicrane. Sovjet mi pas, nona ju të tash. Sa jare... Jare? Po, jare, dajnë mutër. Majnë mutër. Po. Sa godina? Non dhejta? A, jo, sa i bjen? Non dhejtë svonk. 45. Mos, ja ne... 20 plus 20 plus 5. A, 45, a? A, 45. 45. A, shka... Shka puna në ja, tia, shka... Shmi thonë. Ti! Arbajten, vas arbajten. Arbajten, ja, ingjenier. A, por a dit, a po punën? Ingjenier. A? Inginier? Inginier. I shkofit? Inginier. Inginier. A. A, shpilos. Haus. Haus, Strasse. Strasse e di. Banhof Strasse, i ugu vëdëme. A, Banhof. Inginier Banhof. A, Inginier Shopping Center, Strasse, alles. Ti me dollë që ka që zëti. A, ku që është gëzëti, ku që ka lëzëj, me një po puna, ti munë. Du bist meine Onkel. Ah. Ja, vëlloj, së të me vende, ko, pak jena, vëllo, pisa edhe jena, okull, pak, po, o, bas, në karruk. Kemi goka dojt, ju. Edhe dyon jena karruk për pora, së pëmenu një shtërsevic me zonë dyon, i këna harrumo. Vëlloj, as për shkujmë të mutrat, as të dojt. As bia, cim lirë. Ja, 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 shkujta. Majne mutër, mutër in Shvajcë. Mutër, majne mutër in Shvajcë. Në në jote në Shvajcari, po, po, ani, ani, shka punana, ja? Bank. A, e dita. Bank, majnë mutër bank. A, bank, a? Bank. Majnë mutër bank. Sa me posë rogën a jo? Sa pecalën? Pecalën. A. 10.000 euro, franga. A, no, no, no. 10.000 franken për monat, ungefer. Ich. Cena e tonë, që pësat është? Is 10.000, a? 20.000. Upa. Monat. Na, foka, jem. A i merë keshni? A, banka! Cash, cash. A, o? Cash, cash. A, po thot me cash? Jo, jo. Jo, po thot i marë porën dur. A, o? Për me, kështu, po. A, o, luje, bib, luje. A, të hot me ishi qura, va, nipqe. Po ta prej mizja një qëran, sun të këtë. Qa, që? Koç, koç, koç. Esen, esen qurë. A, esen qurë. Kësmetni. Ku ku ka i hoskë, po të lojka dhe po shqit, ku ka i rasti, po cit. A të Zvicrani, ja? Po në Shvajcë, ja? Krejt mirë, mirë. Shvajcër. S'pu mu i mi bisu. Halbe... A kina i... Halbe Shvajcë, halbe Kosovo. A kina i shik. Halën, pësot e kam të Kosovës, halën. Halbe, halbe Kosovo, halbe Shvajcë. Njona halën, Zvicrë ti. Hajnë. Ketë ka hufia, po hajnë, sholë, shanëm. A ba! A ki thuj në i shlikë, se po biseja mu ju bashketë. Me po... A ki fotografirët, foto, tajnë e fatër, unë tajnë e mutër. Fotografirë papirën, që shë thuj? Ha! Allah... Na, fotografirë, celularën. Fotografirë, ka e në problem. Handy, ju handy, foto handy. Ka e në problem. A, po, pashë. Au, bib, au, bib, shkanë, ah, kalëzove. Asha... I? Martin. Po, po, Martinit, Martinit. 3-4 vjeqë. Martin Shene, Martin Mutë. Qënë kuqica? Qësh pas ka ndonë nga të ujit? Ku ka në konë? Qënë Martin? Shpetën ba, a? Shpetën ba. Shpetën ba. A, jam të njo, menin. Po, jam të njo. A të të fontona. Cvanë cigjare. Po, po, ma të ku e gota, ma të qovë. O, ta unë kramigja është zemrë. O, ta unë kramigja që këllumë. Majnë unë këllë. Hajj! Maja Moskone, Moskone se... Ketë, ketë, kërë pëmë thaë që është unë këllë. Majnë unë këllë. Ku për dhe si... Kramigja, që kramigja të është për... I zetë. Falim njerë shumë që ma prune. Moskone, të është për doja së të ndërë. Po, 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 shkë si të kishor doja së Qërë Biko, se unë kam shef, po kam shef kur të marrë vesh që si foshet zeza, që si sene kam shef në konë prezent. Nuk ka foshet zez, kjo është, kjo rëdi me të këthuj para masa vjetë, kjo, di shka të me thonë, kjo po të si të... Kopil hone i bjen kjo. Ka që zez se doja,
Hecë zëtë, mësë më plasë më shumë. Hecë, se opin tash më se prishë që e promë të këtë gjollin. Bima! A po rikë këtu! Me shka ma që! Bujshëm, thuj bujshëm! Vojës Martin. Ha? Martin, vo? Ska, e pas ka në më nësëj. Pse? Pse ja ka shti në gjak bobën, a pëse? Ko Martini, po thot pa bobën i gjollë nuk fena. Zahar, po thot voja Martinit jam unë, me dhe me rojë e tini. Rudi. Po, rad, po. Po, kina, kina, shqyr, po. Kush me gëzua t'i gjollë? Valoj. Ketë po këshyr me dojnë jashtë ashtë. Qere batë? Për fora, ka përshkë edhe? Po, anizër, hajme sërë, hajte përdojnë. Pim qaj, dhe në vjene edhe Martini. Ani, kupilin për jo i lonë ndirë. Tekin. Ja po fshihoren, se ju ma mirë s'kjo vishfoshet zeza, kupilhone, hajni, kurvnihone, të ndafoshet të zeza, jo shpia ju i kini. Ani, haj. Kur, berde, s'kini me po, jo shpia ju i se kini hidi kun gjëna. Me bib. Me bo, më falë, ajne minuten, cfaj minuten. Kajnë problem. Ja, marë moski dërë. Ha, pre. Me bo me hi, mi rëzu shtë o shpia, vish një metër të poshtë, me gry me bagerë. Mos dolë që në vurët shkive në ashtë o shpia, ashtë... Me shpiska, që rejse. Ja, din krej. Shpal gjeve, kësë di kërkush. Dy kryjë këmë gjithë, që ka... Vurët shkive. Shkive. Valo, që... Pa shëkë të dësy. Pa shëkë që s'janë më këtu i këna Bismog, qiz, e pashfoshin e bardë, falë zotit, a, ne e se... Këtë ka ordoja? Pa, majnë onkë, konë fit, esën... Dajnë onkë, a, ah, ok. Majnë onkë. Okay. Hajte, zë. Hajte, fuck you. Hajte, hajte, qashtu e ty, a, zë to, kofsh me nirë. Fuck you. A? Fuck you. Po, thët, falim nirë, thët, qëre batës, po t'kallë zëj kështu, t'ashtë e unë aty migja, po t'qes, nu... Huha... Për pora, miq, para bobës tënë, para Martinit, para Martin, majnë e mutë, e majnë e tata, që është me si, onë jëmë konë aty. Për pora, allë të ishëm me beja, a din bejën, vizim bejat në i dhoshë. Allë të vajzë bejë, be vizim. A, hypë shumë frizajt e pruga dhe shkëshëm, pe aty, i hypë shumë trenit ose autobusit. Autobus? A, me lakallë, bu. Aha, për, autobus? Shvajc. Aha. Bebe Viligum. Qashtu. Aha. Na lokë autobuzin po Zhravac. Pi aty te marrë shumë hajtë drejt për Budapest. Aty bujë shumë një notë, se o moshkape, falë këna i. Tani për Vjenë. Në Vjenë hypë shumë shnel trena. Shnel cukë. Aha. Qasi drejt na qeke për Zhvicër. E aty une, këm pas punu në Bosh, në Rush. Rush. Pu. Rushbe, ki parasyshni, që ishë me thonë, pa ta punu gjë, që e që kaqë, ju bëj ki ka njerë dhe majnë, po në vore që ishë e vadit shumë, vëlla unë e pritejshë, e dhe punoj shumë aty, i kina po, atër i kohën rrugat e dëpta, 2700 vronga marrë shumë, po banoj shumë kretë, shësnija me një farë, si hojmi, si konvikt, hajmë, po, mërë e kina posë me bo bukën, në hajmë, pa qërë ku haukon, pasur, në rrët shumë, Kërë marrë këra një mu i kësha, kur, se zdi kësha. Hej, bre, tomë, kësha, ljuqë, kërë. Qishë po mirë në vesh me ndjenë, ja kështu se, mi gjenipë mo, a, Martin, që që ka më dërkove, ljuqë, për në unë. Peshoj ka njëri në në vetë pisikletit. E, tani, që smerë vesh, po t'kallë gjithë drejtë, se Martini gjithë ka këtu që mu më ka doshtë punë. Mu s'ma doshti. Ato e këmë pas rajtë, Martini, këmë pas tonë, ta këmë leo venë ty, për valla, për Me më lidhë rrësh, është po të kallëzë si me shti kime në gjilpon. E lash, më në më në rrësë, më dashke kërkut, njerë më shtinën të gjonja. Valla po të kallëzë drejtë mërzije, këm po atër s'ka pas ma qina asë në Zhvicër, ta shka në rrëtë të na, ketë me dur të arshak më bëjshin. E lash edhe ato, ta shme di që i des. E quva, e ta shmu kanë zbutë, se vetë me pomadë një moj. E quva Martin në ty, a i tarak, e moj t'i punë. Valloj, pu, e tash, Te, frek, ma ka lëgë, ta është vallaj ju, e ko një gru, kur të mërvesh në ju, ti, haj, me dëshë ku më bu, në foka jam e kohë fisot. E, po du me thonë, zulumin e kom marakune, që ti s'mërvesh, sërë. Zulum? Ho, zulum. Bo, për stonë në unë një këmë kohë, taj, në unë që i ku më bu, me zë vallaj ka lëgë. E, po du me thonë, qështu, pa, Mirë botë, natën ju ka lupta. Hajde ikum,
E une i rajta që më konë luft, ty i besë më konë nash në luft, po të kalë dhe drejt, jarë dhe i, e. Luft? Po, në stanë këve që më konë një kërë, të në në qunë në Belgjik, së më najta sa ty, shkruva për Hollandi, në Hollandi vishë lulla, po bëjshin edhe kim. Edhe u këthim, gabuva që si lash gjemë të aty. E, këtu, batë, stara betë valojës përnuin, hish, rrinë që ashtu, a me hongër janë të hasë të fshinë. Zinë bjes, bas po të rajit, se tja po mërvesh, as po mërvesh, në se di. Tri kohë cara së ishti ina me lokna, e pinë, po të kalëzojt, ti më konë uj. Onkel. Edhe po stërëmën e prejmë. Onkel. Të na shkonë po shkurgjohë dhe plonë si në honë. Onkel. Po bacë. Onkel. Onkel, onkel. Ich komme aus der Schweiz. Ha? Meine Mutter und Martin, Martin, meine Papa. Mhm. 25 Jahre. Vorher haben sie in der Schweiz gelebt. Sie waren zusammen in Diskothek und dann ich bin Sohn von Martin. Wo ist Martin? Ich suche Martin. Martin. Deine Bruder Martin. Diskothek. Deine Bruder Martin. I bëj punën së konti be podcast obat valloj e di. Që tu smunash më rajt, mos janë gjithë se ai në punë, në shtëpi, punë, shtëpi. Tej, frik, po t'kallëzoj drejt, bukën veç me gjathë e ka hongën në bështilë një zafirë, mindi që e ka bleni Opel Zafira, tash ju kanë bëtë gjemë, të kanë qenë të firma. Opel Zafira. Ha. Majnë papa Opel Zafira. Mëtë, ma mëtë, tash gjemë të je kanë bleni kërë, po të recë, si gronë, thëtë pu prishët, që kemi bon. Qëre malë ka, po s'di më rënuaj. Unë i me nuk kam, po i asha. Nuk e zhalit i bostë. Aber, vo is Martin, vo is Martin. Meine Papa, Martin. Ha? Meine Papa, Martin, vo ist, vo? Vo? Zi me bacat për zhita pëtën. Po nuk kanë vo të qura, vëlla. E kanë, janë matrona. T'pu, lavë t'pu. Kena, sa du. Deine Bruder, meine Papa, vo ist? Martinia? Vo. Arbeiten, oder? Ja, këtu më përshemë. In Schweiz, oder in Kosovo? Martin. Ja, Kosovo. Për moment. Ha, këtu Kosovo. Hir. Po ka dollë dika. Këthejet, po. Ti po dërmu njëftu me babën, ha? Majnë papa, ja, i... Me qovë, me puth. Ko që, aj? Këmë farëgzim, edhe këzim. Këmë ju duke, ati jo e vëndim. Ka. Këja në unën... Po e qërë e batë? Bëllë mire po të që tha okëll, okëll, valla batë, unë e veç din dinore në një. Po të kalëzoj. Kështu. Kalëzëm ti mu, kalëzove që e ki rrugë 20.000 franga që, apo dërë ka dhe. Franga. Aha. Ja, ja. 20. Ja, inxenier, inxenier. Po, ja, normal, të shme pas rrugën të nolë, sa të gjithë kursu në shkërë, a momi, a ka mujtë me ngujë Martini, a momi. Po në të rikrojët të njëtën. Po na pa shkollë, baci në konë. Shqyri jo trita, shë keni kopë. Ich, fil shule. Fil shule. Edhe në unë afarë, shule. Ja, në shule, ma, shule nuk qitët parje, me se përbëz, me njërë se fitën. Qire, baci. Unë ta gjoj Martinin, majnë papa. Majnë. Ha, e vlavi e, braqa. Dajnë bruder. Po, ta gjoj, ta thiri. A mo, për më të bashku me to? Ha, kajnë problem, kajnë problem. Ej, inxenier. Jo, dinor, po, peca, evra, franga, franga. Euro. Franak. Për moment euro. Franak. Po, a mo edhe franga bënë. Për moment euro. Kajnë problem, gëllë. Ha? Kajnë problem, kajnë problem. Saj, kësa pje. Për bëbë mo. Si më zdojnë, sa që shfar e vlohë djeti. Ja. Shka? Ha? Pas ke goni me Martini, për me i Martini të kake, të rrët. Ja, ba të ho. Sko, papa. Okej. Papa ka shku, papa, haj. Nein. Ha? Vojës Martin. Pecalën, unë e tani të vuj. Ajde, majnë unkel, kajnë problem. Ich, inxenier, kajnë problem, hehehe. Bëmi. Lagi, lagi, hajte. Qa, të mësunen, mu. Hajte. Qure, kështira me gjithë babën, po këra njëri. Të ka të zëj, se vëllaj,
Halki ti morin, por e ta stagjoj na fest. Po si qër... Qërë po? Kajnë, me qëtu... Me qëtu... Muj me bo man, a me ta thira ju. Per me ta prun qëtu, me të bashku me bobën, a të kalëzëj sot duhet. Ha? 50.000 franak. Vëtë herë ka 5. 50. 5 herë e 50. Ta bilë në shumëzimit, e di. Alles. Ketë, ketë. Ha? E ta shë alles këla. Bankomat, ka e në bankomat. E, valla këtu, unë bankomat jam. E, ta shë ta thiri. Majnë papa jetë? Ha? Jetë, majnë papa, telefon o dhe? Jetë, jetë. Qyshja, ta shë thiri. Telefon, e dhe vjen e këtu. Ashtu këtu vjen. A, bobën që ma ki. A, po të kalëzë. Vish pak. Që shko mu gëzu aj kur të njën për ty. Ani gruja tina, manikja. Manik? Asaj është aja. Që shkënë uqët, vish pak. Vojës, Martin. Alo? Papa, o, Martin. Papa. Mama, ma se si, mama. O, Martin, o. Po kujë e mirë. Hamë, o, më së së këtat. Martin. Po. O, Martin. Kujë e? Që, prit, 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 pak, prit. Hombe, hom. Papa? Martin? Ich bin deine Sohn. Mm. Papa? Hallo? Që se, s'ni, s'me... Martin, a je allo... Allo? Po, unë jem të. Hej! A vë në është allo shuma? Papa, kom, bite, papa. Hajde këtu se të këmë të adhon një lajmë, ki mu knoqë, po të kallë dhe drejtë, ki mu shashtrisë për gëzimi. Aha, po. Haj, lumi ti, lumi. Hajde. Hajde se ka orë një unë këtu, një farë gjoli e po të lip ty, po thot një farë puna, zdi shka po thot ju morë me godit këtu e po thot me investu e bashkë me ty. Ti mi akshyra i me investu këtu. Aha, po. Po. Hajde. E. Aha, shnella. Shnell, papa, shnell. Hajde. Që sa po vi. Kom, Martin. Ajnë, dvaj, draj. Peta minuta. Okej. E završenje. Kom tir, papa. Za kuću, papa. Okej. Onkel, gehen wir jetzt meinen Vater suchen. Meine Papa suchen. Gehen wir? Ha? Gehen wir meinen Vater suchen. A me shku me ase? Po. Po që vishë shka ora, daj. Gehen wir. Që si larg. Vjen. Ist hier. Ha? Ist Papa hier irgendwo? Hier. Wo ist mein Vater? Das ist wieder, das ist kaum. Hey, Brezhun, Jembre. Hey, Lumi, jetzt ist ko. Ingenieur, mit einer Admirat, noch 100.000 Franken, 20.000. Du passt nicht an mit mir. Ah, Onkel, ich suche 20 Jahre meinen Vater. Ach, kann ich spät jungen ein oder nicht mehr? Ich suche 20 Jahre meinen Vater. Ich bin in Schule gegangen. Alles habe ich gemacht. Ach, so mach du mal noch eine Kur, alles habe ich gemacht und mein Vater war nie hier. Aber schon ich schon der Huja Sojnike. Po komnik tot Huja kur po ta donshin bisën një herë, mo nuk po tërthëshin. Po dekë amo mos pen rreke. Çe ka rriti? Shej, sa më bon. 20 jaar. Çe nuk ka i vet me vit babait, mos u mërzit, mos më zgjë morrë. Kur të so plot për para në Polonia, an Bugaria, plot që shtu kur kanë shkuar me punu. Bile, po thuj, tal, zi. Gjysa polakve dhe bugarve janë shqiptor. Tashti, me t'nime, zdi. Hadi, se shtashti. O, majnë fatër, Martin, majnë papër. Si lojë jo këtu, koshta që tash dush mi mësu kejt. Lanë kina, plët prushe kina. Das gehört alles Martin. A? Alles Martin. A, na. Jo, bët mi atë janë. A ti si atë dë. Që dyqani kina së dhanëve janë. Ta e në bija u këta thmija. Mirë bëj kina e letët, mu për me qotë. Kërkur se ka morë dhjumë me veti. Ju, bëj qëfarë. Me pas me hongër, me pimes, me ashtri dërën kërkuj. Unë e dajmë këmë përnu qështu. Merë në me njërës, krytë për pjetë. Unë e qëre. A stutë na qimë vjenë kush në shpi. Qëre stutë në hesta.
në rranin rrit. Astu ta që vjen ku shpima zedirën, bërë që vishë shumë kanë holki. Ma, ma, se pjetë e kom, ma, ma. E, qështu? A, majnë o. Shka me bu? Qëtu e kina klonitën, i prejna deshte, sen? Majnë o, ka. Mirë, nuk o keqë. Ka bu edhe ma mirë, po ta shka me bu? Qështu? Në Kosovë s'ka ma mirë. Në Kosovë ishë super. Po mirë, qëre? A për majnë e papa, ishë për traurish. Ta shpetin kë mu bo liberzimi vizave, valoj, këtë atrit po dojnë me ikë. Po, me pas, me dosh, me punu ka edhe këtu punë, po, s'pjev dhe. Shka me po, hajt, hajt, hajt. Që këtu sona, o? Që një mocë? Ka pjela jo. E, mocë, a? Kace, kace. Këtë tritë se u pa i ko. Kace. Ja i kja bëjnë Shvajtë, au. Ja si hanë pullat. A zëjt. Ha! A erdha? Hajde Martin, hajde ashtë si vira. A mujte? A vlodhë mërë? Ju, bu që... Shka bonë, shka vitë? A dojë shtesh, do drumë qështu. Këthejani, këthejani, mi rrëk dilit. Ti? Qështu ka qështu? Mirë, kështu e qëva më nikën të dvetë, pa? No, mirë, pas ke bon. Pa, po kam qëve me nejtë këtë i në promit, ashtë, në marrë i sot dunë. Ua, më ngu mu, thuj rikrejt, bunë. Se të më vizjo. Jo, marrë, le të rejnë sot dënë, sot. A? Ata ku më thire të qështu qështu në zveshanë. Qështu qështu në të aqi? Mirë. A ishtë mirë? S'kja ka kosha të? Gjushin? Mirë, mirë. Vire Më stanina, një dhomë vish mi metë e ha dy onë. A ke kusha? Tu. O? Dash me ditë më të pëspëdi, a unë gjëmë pak, a përdo më unë të... Jo mërë falë që s'kote. Hajde unë gjëmë qëtë. Dash përshkojmë të one? Ja, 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 jo, është të rështër. A përdo më shku të one me nejtë? Ju për mërana, vala për mërana, po të kërë, bolë këna me nejtë ndimen. Po rrimë shtë vlasnisht. Shë me bëhë, ti edhe pse po vjenë, po shim t'i be, si mes me asë, po rehiq, vis po delë. Ma djerëm kishra, a po shkëm të zatë rrugët t'apim, ta morëm kajsa. Ja, ja, ju, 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 bë që farsu. A dhe më shkë? Ja, ja, Martin, shka t'o kakë këti Martin. Po, koja nuk në, Martin du me t'vejt dishka. E më kallë gjëmë drejt. Më në sinqertë një. Si kam dukë është dishka i të mojtë më shepë me, ha? Shumë levim të duk, apo? Dëshim në. Jo, për pa, dhe vishë, për kam shumë bilicë shumë. Pala, jo për nërvëzunë, fëminja, për mirë shuinë. E ki po që i këmë marë dy bilicë. Dë qenë bolë, si të dhenëve. Klyshën, për mirë shuinë. Ua, ledhe se bonë, la, skusë, lejë, kuna mi thonë. Së për ngujë. Krajnë më në, për fëminja ta. Që shmijë në otë. Shka deshte më kalzu? Kishtë të kalzu, kështë. Jo kishtë të dvejtë, Martin. Hajde, harku. E, më vatë, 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 Martin. Ja, rënd të kamër, shëshërë sa të kamër, po më banë hargjime, bolë ase, po, dikon dhëtë me dole harami, vatë, pi krejt nesh, kaj në konë të marët, miret, ase, harami një të në dzerë, te po ndashtë. Dhe lojë që di, tashti, që di kusha, kush, kuna, ku këmi dole harami, e morën vesh. A ma që shkrepë, se më shkrepë. Po shka po Martin, po du me të vegjë shka, para 30 vjetë. Kur pa ta këthyjo? Dena ka kap shtrejse ta shzim gjasë. Jo bët këtu. Jo bët këtu. Men para një jave. Kur pa ta lonë në rrush. Ti ta lash venin te me punu. E pa të në rruga, që ty pa të ne? So pa të punu? Për në zhicër për thua? Në zhicër. Ja, unë kam pa netë dhe tre muja ty, atë kam pa dalën e po. Po, a? Po, pa ta hinë të punu në lule. Atë punëshe, a pëtë i garden e që zisen është. Atë natën punëshe me një diskoteke kam pas, prem të shtunë punëshe në diskoteke. Ha! Security e kam pas, që aty. Qashtu se një vaune, të edhe në diski kështë paskua, në atë vakt. Qështë bës ka orë morë. Ja, ja, diski, ja. Qështë bë Martin me thonë holki, lavi bibës vish në diski përri. Ja, ja, kam, jam kone, sekuriti atë e baca bibë. Po shfar sigurimi të tebe. Ha? Po na, he. Martin. Kam rej kanë, ashka? Tho, kam rej, gjithë kanë aty italiane, gjermane, zvestrane, kam rej. Ma një me pas rej, se so, për spedi tashtë ja ki më gëzua qysh. Masin, më ka unë i musafir i ronë, më shpi. E, unë kësherë të unë, vëlla, mrena ishtë lullë, të fjetën. E kam palonë sakat një austriak, e kam palonë sakat, për e kam pas pa pagu dinimin unë, ta shka ku ka të lypë, a ka orë? Mare ti me pas lonë që të sakat një ani, po ti e kësherë unë edhe një, si, zhvistronë pak sakat një,
Po shqyr mirë aty. Ja gras kam rre. Emroma ju? Ja zotë gras kam rre, kur jetë me shu dorën gras kam. Ja pasha zotë. Alla bëllë kësë rre. Grun do të me dasht, po. Grun do të me nëru, grun do të me respektu, grun do të me majtë shështu. Aj që nuk i do në gratë, aj që nuk i nërë në gratë. Magarë. Atin, a? Magarë. Magarë është. Në dërë, veç hesë në të kamë qështu, zëven, palirë, do të në ngërë bukë pa të hojë. Adi të thonë, adi me dhe me ka di grus, qashtu. i ban mirë 20 vjetë, 10 vjetë në asë, adi për i fjallë goje, si, ja, baca, bimë. Moment më lonë, po të kalë dhe drejtë, e du, fort e du. Po, shka kime bon, tash, qështu kje dhe mjohë. E shka ku ka puna? E, po thëmë, thash, than, po thëmë, thash, zi, than, aj, gjoli, tha. Që ka orë këtu, po të lypë ty, Martin. Me të kaldu, ma të kemë bërë një furt. A ma që dyrë? A ke ditë a se ke ditë se di? Harkuft. Par Harkuft Gjoli. Inxinjerish, 20.000 franga a kesh muin, aja farfisnik i 10.000 franga, po përne i kënë bank, e ty të ashtu e din. Qështek. Cële Gjoli, që e do full? Qështë për Harkuft Gjoli, a? Ju, e Pjetër të e kam emnin. Pjetër? Aha. Shka është to? Tha jam, njerë valoj mindi që e mora vesh, po na me erdhe i zeti, aj budol, po më qiti në ullë. Po shka? Pe ljë babë naj. Pjetëri. Tha Martin në kom babë, nona tha më ka kalëzu, vë që shkon sëj ajo. Nona Taljong, po tërnu në Zhvicër, e së kështë harru kur. Kur që ishë martu ajo? I kështë pas me të pikë në zemë, zërë ti, A qëherë i ri, ko e dim. O shumë kalëzove. Ndiski vëlla dhe ajtha, ndiski një këtu me nëmë. O shumë kalëzove. A mos ke një farë Petër, jo Pjetër, për Petër. Pu. Ha? Pu, ba për dje. Maria, ajo... Ha! Ave Taljonka, Maria. Ha, qaj, Taljonka. Po, shka? Ka arme më lypë mua, shka? Po, tha Gjoli Martinit jam. Pi Zvicrë ka arë me mlypë mund Kosovë? Pi Zvicrë ta shkallaj o bon, me telefona me kësi farë që harta me zdi që shkës gjithë, drejti shorë këtu, tha jo mërë të baba, bili e kësyri naltë, kujtej që është e jutja, tha që të me marë unë i shpi, tha që ja, najnë, të me ngullë ti meri, sot që jamon? Mos i kalzo se jamon e këndina, thuj nuk jeton Martini këtu, Martini nuk egziston të me mundë në përzo. Ja, i tha e kom gjer A i tha pa e pa babën, nuk thejnë. Ja, më si kalzo, më si kalzo, baca bibi. Më se po me po marë manikja në e kush, në që 300 lëshë nuk dijon manikja për këtë punë. 4 vjetë jam njofë me ta një 4 vjetë, 3-4 vjetë asi. Po nuk asi, baca bibi, më së në që të lëshë. Më së në që të lëshë. Për zane, he. A unë im të që të lëshë? Ja, po... Unë im të që më të bashku me gjallë? Fanë, bashku më me gjallë, hek lagos dijon Po dollaj dreshit. E kështë qitë në vetë, i zërë, e kështë rëmë u farë, në në të në këpëndi. E këmarë mos njën kosh, me mujtë që shme përzanë, mos i kalëzohë se jamë në këto, e klergojë në unë e përzanë e ti pikëtë. Mu pak mu, pak a huna, pak. Po migjë, adin, aty kejtë. Shka pa ca bimë krejtë? Kështë gojë ju të dhe? E shka këtë me thonë të ashti? Ka përmarë përzanë e... Që Gjoli ratë në udo, i thash hajtë e him të grotë, thash po gruja jem qik mi një gjës moshë, për ushë pësot. Qik mi një grotë, ja tha ju, tha ju si, në udo e kom lonë, përzanë e Gjolin për joshtë, përzanë e... Shqit e ka fjetë, me po, një në ndurë kështu e ka qitë, një në kështu në kratë gjatë kërë. A ish rrita? A, ish i madhë, ish në ushë, po të kalë të drejtë. Inxinjerish, tha i rrugve, i banese, zgrota, tha maraja që. Ja, baca bim, ngom se nuk di gjo manike, me bëmë dit manike nese pashë, a? Shëtë me botë, thuj nuk jetën, thuj Martin Nikto, thuj të kam, a? Të kam rrej? Qis po thullu me shuqyr që para, ma sovjetë, pe një gjollin ti po thuj ju? Baca bim, nuk jena të gatshëm, halo, baca bim, ngom, nuk kam shuqyr që me goj manike, a? Kur i gatshëm ti? A? Pse u martuve me manikën ti kure këtë doshtë Marijën? Ha? Shkra e morë këtu? O, Taljon ku konë, o, Bacabib. Ani shka? Ja, Bacabib. E kështë për të qitë, kështë e bo shqiptore? Ja, Bacabib. E huja e jo në zbohet kur. A? Ajo konë moment, jam konë pit, a? A, pse ke pi? Boj Gjollin. Ja, Bacabib. Kur të kanë në ordhën,
ç'shlojnë ata. Kur kanë normal kanë humbën. Po, ja, ja, mos mos e kanë zosë jam në këtu në shoja shenën a diçka. Kur më jesh shenën në pitama, më thon e kisha migjën të prishta. Bojm fikë okull okull kausilke. Qysh okull? Okull fikë okull. Dhe ankull ka thon ankull, i thoj miz ankull i thon, jo okull. Bacabib. Për zanën në shoja shenën ata. Jo, valla jo. Ka fshirota ças për mi veti. Si mos ta marrë ti e marrun, migjën vend babu so. Bacabib, mu mos më qëtë lafë. Fa vizën të bëj, qëja që. O, shko ku dush, se ti tash kiron bunarti. E ki hetu se ka pare, ja, tash, a mos ke marrë pare pitina. Mos me një qështu me një përsh. Ja, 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 kërës me një qështu. Asha, zote, garant një 5.000 franga, ja pas e nuk dhe atina, se e ki zonë budal, sa të gjërë me një budal. Martin morës, po të vjen Martin muskjer me mlu motin me shorë. Ba në beqë s'ki marrë pare piqët. As një cen, ba. Mas pare qësh mu marrë veshën me ta mi thonë bimi dhe pare. Ha? Po, qësh mi thonë? Në manjerës të zdenë, po. Qësh? A i vish pëcadhen po dike me thonë. Ha? Shka thëke? Pa, aj, vish pëcadhen. Ku di unë? Po shka pëcadhen, shka me pagu? Shka di unë? Ha? Biljetën të atare planin që e kom pagu, pëcadhen. E kom marrë pak thy. Kur du, tha këthejnë. Bacabib, mu mus ma lesh qëtu. Unë me pa dosht i kisha ra mas djallit 20 vjet i kisha ra mas ajta është 20 e kusur vjet i ka, 20 vjet, në zuzë bës. Me pa dosht i kisha ra mas atje, bacabib. Qere Martin, unë e pini pi tam parës mi me marrë. A ti, apo dhe me të largu? Po po vishë zara për jo, është në shoja shenin, banë shka dush, thërja policinë, banë dishka. Po, malani lafë më tonë. Sos është manikja këtu, për zane mos vje manikja me gjithë këtu, se zim shka i thoi manikjes. Ti e di, nënë se di, ti e di shka për me tonë, qëre Martin. Sot do shtë më të kalëzun në fund, bile kështë të thonë, a për do një lojmë në idhënushëm, a të zushëm. Sëta shtë më të dhoni lajmë. Ma së mëromi, dishka më tha. Që nuk prinën, tha kur që ishë baba. Hiq, nona vetë e kishë porosit. A, kishë nona në tel, e kishë meqme. Tha, i kishë thonë 50.000 franga, ndëm shpirblim, që e kom pru deri në këtë ditë, e kom rritë, e kom bon filizë. Jo, jo, me gjyqni. E me gjyqni, ti e di gjyqë zhvizës. Ja, mos e mako nonën, ka... 50.000 franga, tha Martin. Ka, 2 milion dhëtë mi pagu për ta. Edhe tha, i fotografoj, ja që i nonës, on e po heqë, tha për në ryshe, që tu tha jem. Bile tha pak, mu më tek, unë tha, unë zna, oj, në mi disë të borët. Fasë një unë, po të kallëzoj. Ja, ma e... Qa të jokës, të se kanë gojlë. Po, ja, ja s'kanë mërë i fetë, ja. Ja. Ka, qështë më 50.000 franga, po ku ndrash mi mërë, tash 50.000 franga. E, dhe Martin, ti e din. Unë e zvi me full me ta. Ha? Unë e zvi me full me ta. Ja, pak shi, e bërë. E vlad. Jo, pak shi, e bërë. Ani, se fu mas kushit, veç këshyre. Ha? Qa kushit, ha mofit, qështë ma shet gazin, budala i drejt. Mosu kërë bacatim se... Fa, unë e... Nuk së në vish për Kosovës e du. Këto tha ma gjithë, unë kom ja gjithë një. Kujna? Me fiju këtu. Mos ta shok në për abort Mo më në pajlë qenë, nuk kemi, thonë qëpë qëpë. Ma, ja, ja, bacabi, ma më stashojnë e pra abortu usilë. Tu be qenë mirë qenë, ja, bojmë, ja, bojmë... Për gojtë i bobës këtë. Pse? Aha. Po dhajnë bosë një kishë posë fëmi me ta minë. Pasha zotë me ta minë me boshnjokë e ishko në martu më përporë, a? Ka, qësh me dorë më të za druga në nështë. Dhe mërë më për zanë ti me sotën, ja bojmë dhishë shporet. Jo, dhe shta për zonë heqa mi porët, tja gjoli se tha unë shkejt. Në unë tham ka prosi që të ndarë. Jo, jo. Unë shta shkej e thiri, që shkej ka ja me thiri, jo. Ma por zotë, mos e thiri. A mi porët, ja. 50.000 franga. Më shku në shpimi i marë, se s'ka. Shko, shpet të ngon. A? He, ca to nude, kom shti nude të unë është. Se kom qutë të unë. A vish, a ma përzan... Se di shak i grunë të para këshomit, ma përzan pi shpije. A, parët, tha si që shonë e heci. Pritëm 5 dakika. Vish nga? Vish t'him rena, ha. Kom i gjithë një letë se pithishin papir ka. Po, me në nëshkru atë. Që ka marë se këta s'din më nërë. O, vish... A, 5 vjenë. Epizodën qytë, viku ta poshtë. Por, zota, për zanë ma 5 dakika, ndash në nëshkuj, ndash mos në nëshkuj, ndash banë shka dush, vishë mos vjerë ma një kja më ma gjithë këto, bacabim. He, shka biri porë. He. Kuna fokë, hebi. Shivin kalamaqë. Që? Qëfarë më për? A i mos i dohët. A, që akun kojtë në një qëkën. A, se bëjka i gore, na fokë ka jam. Më nëzirë dinonë në qëftë. Ku më t'i ku pëta mi papore. I thëmë hati se Martinjo e smutë, aja vjen të ngu, ju që e dënë, po e ditu të që po desë, e këshu mjerë në shkrupin zinë, mja mu. Fas ku mi bon së tash? A? Se të kësi? A? Pik zimit marë nip, marë nip, hej! Posh, zote le nipin për zane për jorë. Basta bip se nuk dijet, a është i jona, a është i huja, a dënë mi një. 50.000 kishtë, posh, a? Ja, po të bisej, po të bisej. Lokam!
Mos ma le në shpi. Ja, ja. Mos ma le Petrin në shpi. Ja, e vaj, tha, shti ma fort, unë avullu, në tha. A ju më konë, që më konë. Por, zota, mos i të bonda la verë nesën. Në zot bona bi. Që e meri portë tua. Ha, ha, moj, moj. Meri dhe portë ati. Kujda? E, po thëmë, moj portë tua. Ha. Unë përshkej, pesiri gjolin, se tukojt e ka zonë gjumë. Jo, jo, mo. Jo, mos e vjen manike, mo. Mund dalla vere po të bëjmë. Hey, këtë në bofsha. Me vlat. Kur on pyeti i vlodi, s'bëj dalla vere, bre. E vlat kom vet. Ani pse sa do punë? Suni hupi, të met janë ata. Fora janë. Shu që në ushtu fora, edhe një mosh këllë. Jamë po vi pesha. Ha? Po vi pesha. Që shtu ushti? Ani? Hajt. Kënë rejë gjokë, ja përshë? Apo të lakmën me po? Sha po do me bo? A mi porë që shdush, ndash shihë, ndash më shihë. Tja që e unë, a tja, a përshë e jo sajsh. Po, a kam djerti në manikës, ma zishë, e tha manikës. Hajtu përshë se mërë veshë. Hajtu përshë se mërë veshë. Se mërë veshë e gjërë më nësë. Ja, zvime po, ja, se zvime po. A përshë, a që thamë hetë? Po, hetë, që ka përzane. Haj, no. Ja, Martin, e nanqë. Nanqë je, po t'kallëzëj. Ja, pisur di ti, e nanqë mo.